dy ndër rrugët më të vjetra dhe më të rëndësishme të Durrësit, Sefer Efendiu dhe 11 dëshmorët e stanit, janë në gjendje të mjerueshme, shekullore për nga historia, qytetare për nga tradita, por për fat të keq të ignoruara nga bashkia. Kështu mund të përkufizohet ky realitet me të cilin përballen çdo ditë qytetarët e vjetër Durrësak, por edhe shumë të tjerë të rinj të ardhur këtu me shpresën e një jete më të mirë. Qytetarët shprehen të indignuar ndaj mënyrës se si bashkia e Durrësit i menaxhon taksat e tyre. Rrugët janë më të mjerueshme se sa ato të një zone informale, pavarësisht se bëhet fjalë për një lagje në zemër të Durrësit, vetëm 200 metra larg bashkisë së qytetit. Shumë e keqe. As se morën mundimin fare me ardhme i rregullu. A e keni bërë problem në bashki? Po, edhe e kanë bërë. Ku shpyt? Shpyt njëri për popullin. Shpyt asnjë. Një apel sa më shpejt rregullohet, aq më mirë do jetë. Po jo vetëm kjo rruga, po është edhe rruga Nalt, rruga te Laçela. Edhe atë rruga më e vjetër Durrës, që është lart, qoftë ke parasysh, është gjynaf. Edhe atë rrugë nga më e vjetër Durrës, është. Ku nuk e di çfarë qeveri është kjo. Kjo qeveri kot futja kot. I keni bërë problem në bashki? Jo, në unë jo, po ato tjerë që kanë qenë. Cila ka qenë përgjigja? Do të rregulloj. I vim votime, të mundë nga i kështu makinë çaku dhe drejtori na haçnat. Kjo është jeta. Duke qenë se janë harruar rrugët tradicionale dhe më të vjetra të Durrësit, a mendoni se është harruar edhe qyteti? Po sigurisht që po. Është harruar fare, as nuk mendon njëri për Durrësin më. Shumë e keqe. Çfarë duhet bëj bashkia? Ta rregullojnë. Për sa kohë është kjo rrugë në këtë gjendje? Tash un 15 vjet kam këtu, kështu ka qenë. Rruga jon nuk është tamam. Jo, është i vetër, gjithë grapa është. Rrezikon njerëzit, rrezon nga gropat? Po, edhe me karrocë, me fëmijë nuk mund të ecim. Shiko, detyra e bashkisë para është të evidentojë rrugët kush janë në gjendje normale, kush nuk janë. Me kodin rrugor, bashkia është detyruar, mbas ligjit në bashkëpunim me policinë rrugore, të vlerësojë kush rrugësh e kalueshme dhe pakalueshme dhe duhet ta bllokojë. Po është diçka interesante. Gjithmonë në kohë fushata që është bërë e neveritshme për qytetarët, fillojnë ca copa rrugësh, i ndërtojnë ca sheshe, ca gjë, është në kundërshtim të hapur me moralin edhe etikën qytetare me veprimet që bën bashkia. Nuk jam kundër, edhe kam bërë dhe punime të mira, por të kini parasysh gjithmonë vetëm në kohë fushatës. Ky është i maskaralik, sikur ka një popull idiot edhe budall dhe tallen me të. Kjo është e gjitha. Prandaj duhet vendor. Si Durrësake janë të fol, është e mjerueshme. Nuk di çfarë më than, nuk e kemi pa asnjëherë në këtë gjendje. Vim bëhen ndërtime dhe njerëj nuk çan kokën më. Çfarë duhet bëj bashkia? Për mendimin tim, bashkia normalet e ndërtimi do ipen e do ndërtohen pallate të reja, ne i kuptojmë të gjithë këto gjëra, por ama ka dhe një farë kontrate. Me qytetarin, po e po, ka bashkia me qytetarin, po ka kontrate edhe me tregtarin, me ndërtusin që ndërton. Atëherë thotë, gjendja e rrugës do kthehet ashtu siç ishte. Shif faktin dhe beso. Sefer Efendiu është ndër rrugët më të vjetra të Durrësit. Është edhe lagja më e vjetër e Durrësit. Sa është lënë në këtë gjendje? Është lënë në këtë gjendje në harresë më shumë. Nuk i di arsyet. Kjo lagje është më e vjetër do të jetë. Qësi është lënë në mënyrë katastrofë. I kujt është faji, si pas? Po faji, fondet e bashkisë. Të njëjtin realitet të trishtuar, kanë edhe rrugë të tjera të vjetra të Durrësit, siç është ajo e Stanit, rruga Kumini, e të tjerë rrugë dhe rrugica, mbi të cilat qytetari durrësak shkel mbi gropa dhe pellgje.